Gjatë muajit tetor, falë edhe sensibilizimit mediatik, ka patur një fluks vizitash në Spitalin Rajonal të Durrësit, në repartin e mamografisë. Drejtoresha e këtij spitali, Ardiola Frashëri, thotë se kanë qenë gratë të moshave të ndryshme, të cilat janë nënshtruar procesit e ekzaminimit të gjirit, duke e çuar deri më sot në 180 numrin e vizitave. Kreu i këtij institucioni sqaron gjithashtu se gjatë këtij muaji reparti i mamografisë ka funksionuar nga mëngjesi deri në orën 22 të mbrëmjes, duke përfshirë edhe ditët e shtuna. Ka pasur ditë që vizitave u janë nënshtruar deri në 30 gra, por fatmirësisht gjatë këtij muaji nuk është evidentuar asnjë rast pozitiv. Ka një rritje të ndërgjegjësimit të grave, ne kemi një numër në rritje të ekzaminimeve, si ke arsimtarët me cilët për cilat jemi lidhur me drejtorinë arsimore të rajonit të Durrësit. Ka ditë që ka rritur deri në 30 mamografi në ditë. Kemi një numër për 180, afërsisht 180 deri në 200 mamografi nga fillimi i këtij muaji, nga fillimi i tetorit. Dhe pozitivisht nuk ka dalë asnjë. Ndërkohë gjatë këtij viti kanë kryer mamografi të gjirit 434 gra, prej të cilave 155 janë rezultuar pozitive. Këto raste kanë qenë në fazat e dyta dhe të treta të sëmundjes. Gjatë këtij viti do të mundësohet që në Spitalin e Durrësit të kryhen edhe analizat e kancerit të gjirit dhe të qafës së mitrës, që deri më sot kryhen në Tiranë. Mjekët e spitalit thonë se mamografitë e gjirit duhet të kryhen gjatë gjithë vitit. Dhe jo vetëm me fushat, pasi sa më herë të diagnostikohet sëmundja, aq më lehtë mund të mjekohet.